Të ndëruar të shikues, ju përshëndes. Do të jemi së bashku në këtë edicion informativ me mua Ernilda Luzi. Nga foltorja e parlamentit, kryeministri Edi Rama tha se fondi në dispozicion për bonusin e fundvitit për pensionistët do të jetë 100 milion euro. Në këtë mënyrë, ata do përfitojnë 10.000 deri në 15.000 lek sipas dy shkallëve. Bonusi fundvitit për pensionistët këtë vit do jetë ndarë në dy shkallë, ku ata që kanë pensionin nën 20.000 lek do të përfitojnë 15.000 lek, ndërsa ata që kanë pension mbi 20.000 lek do të marrin 10.000 lek. Nga foltorja e parlamentit, kryeministri Edi Rama tha se fondi në dispozicion do të jetë 100 milion euro. Të gjithë pensionistët që kanë një pension deri në 20.000 lek, pra 200 euro, do të marrin 3 fishin e bonusit të dërgjeshëm, për mes një bonusi të ri, 15.000 lek, 150 euro. Ndërsa pensionistët që kanë një pension më të madh se 20.000 lek, do të marrin dy fishin e bonusit vitet më pashme, për mes një bonusin masën 10.000 lek ose 100 euro. Rama bëri me dije dhe numrin e përfituesve, si pas shkallëve të bonusit që do të shpërndahet. Bonusi i tre fisht do të përfitohet këtë fundviti nga më shumë se 500.000 pensionist, saksisht 511.000, ku përveç 400.500 gjyshërve e gjyshëve, përfshien dhe 65.800 invalid pune dhe 24.600 përfitues pensione si nëna krye familjare apo fëmijë jetim. Ndërsa, rreth 210.000 pensionist tjerë do të përfitojnë nga bonusi i dy fisht. Ndërkaq një bonus i dytë parashikohet të shpërndahet për pensionistët në pranverën e vitit që vjen. Në ditët e para dhjetorit, ne po ashtu do të krijojmë pranë Bankës së Shqipërisë fondin e një bonusi të dytë. Ky bonus i dytë do të jetë bonusi i pranverës. Sipas Ramës, këto dy bonuse synohet të jenë të përvitshme. Do të shkojmë menjëherë në kuvend ku po diskutohet buxheti i vitit 2025. Fjala për ministrin e financave Petrit Malaj. Që disponojmë ne si ministri financash të marra nga institucionet financiare ndërkombëtare, të ardhurat për frym në Shqipëri janë rritur dhe kanë vajtur në rreth 10.300 euro në vit. Që do të thotë ka më shumë të ardhura për qytetarët shqiptar, të cilat mund të shpenzohen për konsumin privat apo qoftë edhe për investimet e tyre private. Kështu që në këtë kontekst, nuk e di se cilit raport i referoheni, dhe qëfar date mban ai raport, por si pas të dhënave më të fundit, këto janë ato që flasin për të ardhurat për frym të qytetarëve shqiptarë. Ishim drejt për së drejti në kuvend, ku po zhvillohen diskutime për buxhetin e vitit të ardhshëm. Ne do të vijojmë me të tjera informacione. Të dhënat nga Banka e Shqipërisë tregojnë se 4% e bizneseve kanë marrë kredi nga burime jo formale për financimin e veprimtarisë të tyre. Pesha e bizneseve që deklarojnë vetëm hua formale nga bankat dhe institucionet financiare jo banka ka rënë me 0.2% krahasuar me 6-mujorin e kaluar. Kostot e larta të prodhimit dhe aksesi në financim kanë qenë disa nga problematikat kryesore që kanë hasur bizneset në ushtrimin e aktivitetit të tyre gjatë gjysmës së parë të vitit. Normat e larta të interesit në fillim të 2024-s apo shtrëngimi i kushteve të financimit e kanë vështirësuar marrjen e një kredie nga bizneset prej bankave ose institucioneve financiare jo banka për përballimin e kostove të prodhimit të punës. Megjithatë, përveç se për përballimin e shpenzimeve afat shkurtra, huamarrja e bizneseve është realizuar edhe për krijimin e një investimi afat gjatë apo për shlyerjen e një huaje më të vjetër. Por sa realisht është përdorur dhe a ka qenë mjaftueshme kjo hua? Për 87% të bizneseve, niveli huamarrjes për financimin e veprimtarisë së tyre është i përshtatshëm. Gjatë periudhës, rreth 57% e ndërmarrjeve kanë vijuar të financojnë veprimtarinë e tyre vetëm nëpërmjet shitjeve, por nuk mbetet pas edhe financime realizuar nëpërmjet kombinimit të shitjeve me rezervat e mbartura, ndjekur nga kombinimi i shitjeve me huan. Sipas një vërejtimi të realizuar nga Banka e Shqipërisë, rreth 91% e bizneseve huamarrëse deklarojnë se janë drejtuar për kredi i sistemit financiar. 4% kanë përdorë burime jo formale, si për shembull persona fizik, kompani të tjera, malli papaguar e të tjera.
ndërsa thuaj se 5% të tyre kanë përdorur një kombinim burimesh formale dhe jo formale. Pesha bizneseve që deklarojnë vetëm hua formale ka rënë me 0.2% krahasuar me 6 mujorin e kaluar. Vetëm një pjesë e vogël e bizneseve janë drejtuar për kredi institucioneve financiare jo banka. Më shumë biznese të vogla kanë kërkuar hua nga këto institucione dhe kjo për arsye se bankat i perceptojnë ato me një risk më të shtuar se bizneset të mëdha. Konkretisht vetëm 3% e ndërmarrjeve të vogla, 1% e ndërmarrjeve të mesme dhe 0.3% e ndërmarrjeve të mëdha kanë marrë një kredi nga institucionet e mikrofinancës. Nëpërmjet një huaje për 27 milion euro, Banka për Zhvillim e Këshillit të Evropës do të financojë projektin për laboratorët inteligjent dhe digitalizimin e sistemit arsimor shqiptar. Projekti do të zbatohet nga Akshi deri në dhjetor të vitit 2028. Këshilli i Ministrave ka propozuar projektligjin për ratifikimin e marrëveshjes mes Shqipërisë dhe Bankës për Zhvillim të Këshillit të Evropës për financimin e projektit laboratorët inteligjent Smart Labs, digitalizimi i sistemit arsimor shqiptar. Ky projektligj ka për qëllim financimin e projektit laboratorët inteligjent Smart Labs me qëllim akordimin e një huaje në shumën 27 milion euro për projektin. Gjithashtu, ky projekt bashkëfinancohet nga një grant të Western Balkans Investment Framework në shumën rreth 10 milion euro. Ndërkohë, objektivi i përgjithshëm i këtij projekti është të përmirësojë arsimin digital në Shqipëri në të gjitha klasat e shkollave, nga shkollat fillore deri në ato të mesme. Ndërkohë, objektivi i përgjithshëm i këtij projekti është të përmirësojë arsimin digital në Shqipëri në të gjitha klasat e shkollave, nga shkollat fillore deri në ato të mesme. Në relacionin e publikuar, thuhet se zbatimi dhe implementimi i këtij programi është në përputhje me strategjinë ndërsektoriale Agjenda Digjitale e Shqipërisë dhe planin të veprimit 2022 deri në 2026, specifikisht për edukimin digjital dhe aftësitë digjitale, transformimi të mësuarit dhe mësimdhënies. Kjo nismë gjithëpërfshirëse po revolucionarizon mënyrën se si teknologjia dhe kodimi mësohen në shkolla, duke përgatitur studentët me aftësi thelbësore për të ardhmen. Shkollat po pajisen me laborator inteligjent për të stimuluar një mjedis mësimor interaktiv. Faza e tretë e projektit Laboratorët Inteligjent Smart Labs Digitalizimi i Sistemit Arsimor Shqiptar synon të ashtrijë këtë iniciativ në 615 shkolla të vendit, duke siguruar përparim të vazhdueshëm në edukimin teknologjik. Projekti do të zbatohet nga Akshi deri në dhjetor të 2028. Ministria e Arsimit dhe Sportit do të jetë përgjegjëse për funksionalitetin e Smart Lab pas kryerjes së investimit. Nga të dhënat e autoritetit të mbikëqyrjes financiare rezulton se numri i anëtarëve dhe vlera e aseteve neto të fondeve të pensioneve private ka arritur një rekord të ri. Aktualisht në Shqipëri operojnë 6 fonde të pensioneve private, ku 2 prej tyre zotërojnë 70% të totalit të aseteve. Në kushtet kur pensioni shtetëror nuk ofron të ardhurat e mjaftueshme për të përballuar kostot e jetesës, tregu i fondeve të pensioneve private po fiton gjithnjë më shumë terren. Me kalimin e viteve më shumë qytetarë po e shohin pensionin privat si një alternativë për të përfituar më shumë të ardhurat në pleqëri. Të dhënat nga Autoriteti Mbikëqyrjes Financiare tregojnë se totali i aseteve neto të këtyre fondeve është rritur me thuajse 15% ose 1 miliard lek në krahasim me vitin e kaluar. Konkretisht, vlera e aseteve arriti në 7.7 miliard lek në fund të 9 mujorit. Gati e gjithë kjo shumë është investuar në bono thesari dhe obligacione nga shoqëritë administruese të fondeve të pensioneve private. Përsa i përket anëtarëve, mund të thuhet se numri i këtyre të fundit ka pësuar një rritje me 13.61% vlerësuar me vitin 2023. Në fund të muajit shtator numëroheshin gjithsej 23.375 persona që kishin një pension privat. Aktualisht në Shqipëri e ushtrojnë aktivitetin e tyre 6 fonde pensioni, ku vetëm 2 fonde dominojnë tregu në termat e asetëve dhe numrit të anëtarëve që kanë. 2 fonde zotërojnë 70% të totalit të asetëve, ndërsa 4 fondet e tjera vetëm 30%. Edhe përsa i takon shifrës së anëtarëve, këto 2 fonde private mbajnë pensionin e 77% të totalit të anëtarëve. Por si ka ndryshuar tregu i fondeve të pensioneve private për gjatë viteve të fundit? Në një harë kohor prej 5 vitesh, numri anëtarëve ka pësuar një rritje të konsiderueshme. Aktualisht numërohen 39% më shumë anëtarë se në vitin 2020.
Nga shifrat rezulton se fondet e pensioneve private kishin vetëm 31.000 antar në 2020-ën, 33.000 në vitin 2021, 36.000 në 2022-shin, dhe gjatë vitit e kaluar, shoqëritë administruese të fondeve të pensioneve private numëronin 38.000 antar. Konsumi i karburantit ka shënuar nivelin rekord të paktën 8 viteve të fundit. Në 10 muaj janë konsumuar afro 569.000 tonë dhe ndikim kryesor ka pasur rritja e numrit të turisteve që kanë vizituar vendin tonë. Të ardhurat nga akciza gjatë periudhës janar-tetor të këtij viti arritën në total në 48 miliard lek ose 4.5 miliard lek apo 45 milionë euro më shumë krahasuar me 10 mujorin e vitit paraardhës. Kjo shifër është realizuar përgjithsisht nga rritja e importit të karburanteve me rreth 2.4 miliard lek, ndërsa edhe sasia e konsumuar në vend ka qenë 31.608 tonë më shumë se 10 mujori i vitit të kaluar. E thënë ndryshe, qytetarët shqiptarë dhe turistët e huaj kanë arritur nivelin rekord të konsumit të karburantit për gjatë këtij viti, me një sasi totale në 568.8 mijë tonë, më e larta në të paktën 8 vitet e fundit. Në rritjen e konsumit duket se është reflektuar dhe fluksi i lartë i turistëve për gjatë këtij viti, ku një pjesë e mirë vinë me automjetet e tyre dhe pjesa tjetër marrin automjete me qira ditore. Referuar të dhënave nga drejtoria e përgjithshme e doganave, po ashtu edhe artikujt e tjerë të akcizës, ka një performancë shumë të mirë në të ardhurat krahasuar me 10 mujorin 2023. Konkretisht, cigaret kanë realizuar 1.7 milion lek më shumë të ardhura, gazi 154 milion lek më shumë, ndërsa mallrat e tjerë 228 milion lek më shumë se njëta periudhë një viti më parë. Edhe konsumi i artikujve të akcizës po ashtu është rritur, konkretisht cigare 55 tonë më shumë, bira 6.984 tonë më shumë dhe kafja 249 tonë më shumë, duke arritur nivelet më të larta historike. Faktorët kryesorë në realizimin e të ardhurave nga akciza lidhen me rritjen e sasive të importit, prodhimit vendas, por edhe konsumit në vend, i cili vjen jo vetëm për shkak të fluksit të lartë të turistave, por edhe forcimit të luftës kundër informalitetit, nëpërmjet kontrollit rigoroz të subjekteve të akcizës. Çmimet me të cilat u tregtua energjia në bursën shqiptare të energjisë elektrike pësuan rënje gjatë muajit tetor në raport me muajin shtator. Sa i takon volumeve të energjisë të tregtuara, tetori ka shënuar një rritje të lehtë në raport me muajt e mëparshëm. Fermierët francezë bllokuan një rrugë pranë Parisit, pasi perspektiva e një marrëveshje tregtare me disa vendeve evropiane dhe shteteve të Mercosur thekson pakënaqësinë për konkurrencën e huaj që nxiti një krizë bujqësore në fillim të këtij viti. Vendet e Mercosur përfshirë Argentinën, Bolivinë, Brazilin, Paraguajin dhe Uruguajin. Një varg traktorësh u shfaq në rrugëve gjatë natës pas një kolone të madhe policie, derisa u ndalën për të ngritur një kamp të përkohshëm. Një shtytje nga Bashkimi Evropian dhe Bloku Mercosur i Amerikës së jugut për të përfunduar negociatat e gjata tregtare deri në fund të vitit ka rendezur zemërimin në Francë për importet më të lira bujqësore që nuk u nënshtrohen të njëjtave standarde si prodhimet vendase. Një zhgënim i ngjashëm u shpreh nga fermierët në të gjithë Evropën dimrin e kaluar pas një rritje të importeve nga Ukraina pas pushtimit të Rusisë. Situata në Francë megjithatë është përkeqësuar më tej pasi të korrat u goditën rënë nga shiu, sëmundje shpërthye në mesin e bagëtive dhe zilet e parakoshme vënuan masat e premtuara për të qetësuar protestat e mëparshme, të cilat pan fermierët të bllokonin autostradat për javë të tëra. Ndërsa firmat përballen me importe më të lira, rregullore të rënda dhe të ardhura të pakta, një marrëveshje Mercosur përfaqëson qershin bitortën e hidhur, u shpreh kreu i sindikatës kryesore të fermierëve të Francës. Ai tha se nga llogaritjet e tij, 10 ramira ferma janë në vështirësi financiare dhe vetëm rreth 1/3 e masave të shpatura nga qeveria e mëparshme janë zbatuar. Fermierët francezë janë të shqetësuar se një marrëveshje me vendet e Mercosur do të sjellë më shumë mishvici, pule, sheqer dhe misër nga Brazili dhe Argentina, shtete që sipas tyre përdorin pesticide në bimësi dhe antibiotik për rritjen e kafshëve që janë të jashtëligshëm në Evropë. Bashkimi Evropian pritet të shpenzojë më shumë se 390 miliard euro për mbrojtjen dhe sigurinë e bllokut. Kjo nismë vjen pas zgjedhjes së Donald Trump në krye të shtëpisë së bardhë dhe shqetësimeve për një tërheqje të SBA-s nga lufta në Ukrainë.
Bashkimi Evropian po përgatitet të kanalizojë më shumë se 390 miliard euro shpenzime për mbrojtjen dhe sigurinë e bllokut. Pas zgjedhjes së Donald Trump në krye të shtëpisë së Bardh, kanë rinisur diskutimet për forcimin e industrisë evropiane të mbrojtjes. Tërheqja e mundshme së bazë nga marrëveshjet e NATO-s dhe reduktimi ose ndërprerja e ndihmës ushtarake amerikane për Ukrainën, rrit sfida dhe rreziqet për sigurinë e Bashkimit Evropian. Përveç kësaj, Trump ka paralajmëruar aleatët e NATO-s se ai nuk do të garantonte mbrojtjen e tyre nëse nuk paguanin pjesën e tyre të drejtë të shpenzimeve të mbrojtjes, të paktën 2% të prodhimit të brendshëm bruto. Ndërkohë, aksionet në industritë evropiane të mbrojtjes u rritën pas zgjedhjes së Trump. Aksionet e kompanisë italiane Leonardo SpA u rritën me 17%, ndërsa ato të prodhuese gjerman të armëve me 22%. Sipas Financial Times, Brukseli po ndryshon politikën e financimit të Bashkimit Evropian për të ridrejtuar deri në 1/3 e buxhetit të BE-s për 2021 dhe 2027 në shpenzimet e mbrojtjes. Këto fonde do merren nga fondet e kohezionit, të cilat synojnë reduktimin e pabarazisë ekonomike mes vendeve të Bashkimit Evropian. Shtetet anëtare do kenë më shumë fleksibilitet në ndarjen e këtyre fondeve për të mbështetur industritë e tyre të mbrojtjes dhe projektet e lëvizshmërisë ushtarake, siç janë përfuqësimi i rrugëve dhe urave për të lejuar kalimin e sikur të tankeve. Kjo do të përfshijë lejimin e financimit për rritjen e prodhimit të armëve dhe municioneve, megjithëse ndalimi i përdorimit të fondeve të Bashkimit Evropian për blerjen e këtyre armëve do të mbetet efektiv. Perspektiva për automjetet me bateri elektrike në Bashkimin Evropian po përkeqësohet, me parashikime që tregojnë se ato do të përbëjnë vetëm 21% të tregut në 2025. Kjo vjen për shkak të kërkesës më të ulët dhe tarifave të larta të importit për prodhuesit kinez, duke vështirësuar arritjen e objektivave të BE-s për reduktimin e emetimeve të karbonit. Perspektiva për automjetet me bateri elektrike në Bashkimin Evropian po vazhdon të përkeqësohet sipas të dhënave të reja nga S&P Global. Automjetet me bateri elektrike në vitin 2025 parashikohen të jenë 21% e totalit. Ky është një rishikim që tregon një rënje të dukshme nga parashikimi S&P Global në gjysmën e parë të 2024-s që ishte 27%. Kjo vjen kryesisht për shkak të ndryshimit të kushteve të tregut pasi kërkesa për automjete elektrike vuan globalisht. Një treg më i vogël automjeteve elektrike me bateri ka të ngjarë gjithashtu të bëjë shumë më të vështirë arritjen e objektivave të Bashkimit Evropian për emetimet e karbonit në vitin 2025. Rritja e tregut dhe shitjeve të këtyre automjeteve është një nga mënyrat kryesore në të cilat prodhuesit kanë planifikuar të përmbushin këto objektiva. Mënyra të tjera përfshin partneritetet e prodhuesve me emetim më të lartë me ata me emetim më të ulët, si dhe ndryshimin e strategjive të shitjeve për të vënë në qendër të vëmendjes modelet e automjeteve më efikase, teknologjia hibride e butë, e cila përfshin përdorimin e një motori elektrik të vogël me bateri për të ndihmuar një motor tradicional me naftë ose benzinë, mund të kontribuojë gjithashtu në përmbushjen e këtyre objektivave. Bashkimi Evropian ka vendosur kohët e fundit tarifa më të larta importi për prodhuesit kinez të automjeteve elektrike. Ky vendim erdhi mes akuzave ndaj qeverisë kineze për subvencionimin e madh të këtyre kompanive, duke i lejuar ato të shesin modelet e tyre me çmime të reduktuara në Bashkimin Evropian. Së fundmi, Bashkimi Evropian ka vendosur një tarifë prej 18.8% për Geely, 17% për BYD dhe 35.3% për SAIC. Megjithatë, me zbatimin e këtyre tarifave, këto automjete elektrike pritet të bëhen shumë të shtrenjta, duke dekurajuar kështu shitjet, veçanërisht pasi blerësit ende luftojnë me krizën e kostos së jetesës në të gjithë Europën. Kjo nga ana tjetër ka të ngjarë ta bëjë edhe më të vështirë arritjen e qëllimeve të emetimit të karbonit si për vitin 2025, ashtu dhe më tej në vitin 2030. Do të shkojmë drejt përse drejti në kuvend, fjala për Ministrin e Financave, Petrit Malaj. Shëndetësia financoj me rreth 35.4 miliard lek. Në 2025-ën, shëndetësia financojt me 76.3 miliard lek, ose 400 milion euro më shumë. Në vitin 2013, paga mesatare e mjekve ishte 70.500 lek, ndërsa paga mesatare e infermierve ishte 39.800 lek. Në vitin 2025, paga mesatare e mjekve është 150.000 lek, ndërsa paga mesatare e infermierve është 87.000 lek. Pra, kemi një rritje me dy fish të pagave në këtë sektor që për juve është shumë i rëndësishëm. Ndërkohë, me buxhetin e vitit 2025, me prioritet do të financohen politikat si më poshtë. Do të ketë mbështetje për 400.000 qytetarë
përsa i përket rimbursimit të barnave. Kemi rritur tavanin e vlerës për rimbursimin e barnave nga 12 miliard lek në 12.6 miliard lek. Gjithashtu, do të ketë diagnostifikim dhe kontrole falas për rreth 492.000 qytetarë, sikundër do të ketë dhe vaksinim, dhe program të plot imunizimi për fëmijët për rreth 190.000 fëmijë dhe 250.000 qytetarë. Kështu që besoj kjo e tregon qartë si fokusin që ka qeveria shqiptare ndaj sektorit të shëndetësisë. Për sa i përket çështjes së hapjes së ambasadave, fizibilitetit apo diplomacisë politike apo ekonomike që do të bëhet me këto, kjo është çështje që besoj do ta adresoj ministri i përgjegjës, sikundër edhe për çështjet e investimeve për kanalizimet apo ujërat që do të bëhet në qarkun e Elbasanit. Gjirokastrës, në rregull. Zoti Nalbati, ishim drejt për së drejti në kuvend ku po zhvillohen diskutime për buxhetin e vitit të ardhshëm. Ne do të vijojmë me të tjera informacione. Kroacia ka rritur objektivat për burimet e rinovueshme dhe reduktimin e emetimeve në planin e saj të përditësuar të energjisë dhe klimës për periudhën 2021-2030. Sipas këtij plani, qeveria synon që burimet e rinovueshme të mbulojnë rreth 43% të konsumit total. Kroacia rriti të gjitha objektivat më të rëndësishëm në planin e përditësuar kombëtar të energjisë dhe klimës për periudhën 2021-2030. Burimet e rinovueshme në konsumin e energjisë u rritën nga 36 në 42.5%. Shtetet anëtare të Bashkimit Evropian janë duke hartuar plane kombëtare të energjisë dhe klimës me synimin kryesor për të shtuar burimet e gjelbëra dhe reduktuar emetimet. Arsyet kryesore për përditësimin e planeve në Kroaci janë rritja e ambicieve klimatike të Bashkimit Evropian për periudhën deri në vitin 2030 dhe qëllimi për të arritur neutralitetin e karbonit deri në vitin 2050, vënë duke autorët e dokumentit. Sipas draftit, vendi ka miratuar objektivin më ambicios për reduktimin e emetimeve të gazeve serë, burimet e rinovueshme të energjisë dhe efikasitetin e energjisë. Objektivi për reduktimin e gazeve serë nga niveli vitit 2005 në sektorët nën sistemin e tregtimit të emetimeve të Bashkimit Evropian u forcua nga 43% në të paktën 62%. Objektivi për sektorët jashtë këtij sistemi ishin të paktën 7% në versionin e mëparshëm, ndërsa tani është parashikuar në 16.7%. Synimi i energjisë rinovueshme në konsumin brut të energjisë është 42.5% ose 6.1% mbi objektivin e mëparshëm. Objektivi për burimet e rinovueshme në transport pothuajse u dyfishua. Objektivi i konsumit të energjisë parsore për vitin 2030 u ul nga 324.38 në 336.9 petajoules, krahasuar me reduktimin e konsumit të parashikuar direkt të energjisë. Kjo do të thotë se Kroacia synon të kursejë më shumë energji nëpërmjet masave të efikasitetit të energjisë. Disa javë më parë, operatori kroat i tregut të energjisë nisi një procedurë që ofron tarifa nxitëse për energjinë elektrike të prodhuar nga burimet e rinovueshme. Maratona e Bostonit 2024 pati një ndikim ekonomik për 509 milion dollarësh në Massachusetts, duke përfshirë shpenzimet e pjesëmarrësve dhe spektatorëve, si dhe fondet e mbledhura për bamirësi. Eventi sportiv theksoi rëndësinë e tij ndërkombëtare, duke tërhequr vizitorë, mbështetur bizneset dhe komunitetin lokal. Maratona e Bostonit 2024 rriti ndjeshëm ekonominë e Massachusetts me një ndikim të vlerësuar për 509 milion dollar, siç raportohet nga Instituti Donahue. Kjo shifër përfshin kostot operacionale, shpenzimet nga pjesëmarrësit dhe spektatorët, gjithashtu dhe ndikimet ekonomike dytësore si taksat dhe shpenzimet e shitësve. Spektatorët kontribuan me 209 milion dollar, me një pjesë të madhe të ardhur nga jashtë New England, duke theksuar kuriozitetin ndërkombëtar për ngjarjen. Java maraton pa mbi 30.000 pjesëmarrës dhe ndërhoqi rreth 500.000 spektator, shumë për të cilëve qëndruan gjatë natës, duke nxitur më tej aktivitetin ekonomik lokal.
Gjarja gjithashtu arriti nivele rekord të mbledhjes së fondeve përmes programit të saj bamirës, duke arritur një total prej 71.9 milion dollarësh. Ky studim gjithëpërfshirës i ndikimit ekonomik nënvizon rëndësinë e maratonës për turizmin, biznesat lokale dhe rëndësinë e saj më të gjerë kulturore. Maratona e Bostonit gjeneroi 2900 vende pune dhe 207 milion dollarë të ardhura për familjet e Massachusetts, me 1900 vende pune dhe 144 milion dollarë të ardhura veçanërisht në Boston. Maratona e këtij viti shënoi herën e parë që studimi i ndikimit ekonomik përfshin dhe shpenzimet e spektatorëve, të cilat llogariteshin në 208 milion dollarë. Sipas studimit, rreth gjysma e spektatorëve dhe më shumë se 80% e vrapuesve u dhetuan nga jashtë New England, duke theksuar tërheqjen e maratonës si një ngjarje kombëtare dhe ndërkombëtare. Shpenzimet mesatare për vizitorët që qëndruan gjatë natës në Boston ishin 500 dollarë, duke përfshirë ushqimin dhe argëtimin, duke kontribuar ndjeshëm në bizneset lokale. Shoqata Atletike e Bostonit raportoi se në vitin 2024, programi zyrtar i bamirësisë mblodhi një rekord për 45.7 milion dollarësh në 160 organizata, duke kontribuar në ndikimin total filantropik për 71.9 milion dollarësh. Kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më tepër informacione mund të klikoni në faqen tonë të internetit skandv.al, ku mund të gjeni gjithçka mbi ekonominë, bankat, sigurime, tregjet financiare e të tjerë. Gjithashtu mund të na ndiqni edhe në rrjetet sociale si Facebook, Instagram, YouTube dhe LinkedIn. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirëpafshim.